asta. O bucurie. Eu mbrekulli. O mbrekulli. Si flasim një herë tjetër. Ditë premte ka filluar qetona kërcimit të njëri tjetrit. Ku të vija u kthe, ti duhet i gjej kthe. Akoma. Akoma ti balerina. Unë tani të thonë yjet e botës to me njëra tjetër. Mu duhet breçka si dola, dola mi. Emi brama da përshëndetje mirë se vini sonte në klan këtu në stop këtu në klan. Hi, hi, how are you? Hi, hi, hi. Falem, nuk ta them se sri do të jam si puna kallam dil për pusi. Po, po. Enca sot jemi dashuri. Enca. Enca jam totalisht i dashuruar me ty. I një bish përdredhur që jeni unë nga bomba tona. Yll! Alo? Po, po. Po, më nuk i di i kam thonë. E mbaj drurin, po, e duroj. E pason dhe në darkë. E vënese. Si vërë gjeshme, si vërë gjeshme. E pa humër ko. Dua ti, vajza, suksese në jetë. Puthen i pak, puthen i pak. I lirë beqjan. Beqjan, beqjan. Shi buzë se putë beqjan. I, si të jadot njite veqë që han limon për e pak. I, brrrr, bukur. Jo me ljarë këse mbrëm i njëruar, i lirë beqjan si bërë një ftes, që të mësit atë 1 minutë 26 sekonda që si pas ti mungonte. Ku ta marri se po e sjela i bërë. Ok, bukur. E tjere tjere. Hapa Facebook-un e ti të shikoj nëse ka shkuar në një gjithë më dhënë. U podh madhi, madhi, u mbarës madhi e podhi një beqe. A mose po delej lafë, bolem namin, kokë rrën namin. Nese gjithësit. E lem du ishte heshtje. Do t'a lej beqin në batakun e ti, dhe do t'mere me personalitet, me njëriun më të dashur, me socialistin më të ndershëm në këtë vënd. Se e shë ndershëm? E, socialistin. Socialistin më ndershëm këtë vëndë është vetëm Sali Bejt. Lera dhe që më të më të menë. Se e shë ndershëm? Sepse së bëtë do të minister. Kush? Pandi Majko! Yeah, Pandi! Edhe një qinë do Pandi, edhe një qinë. Pandi have the birthday? The birthday, e po duhet i këndojmë këngën? Këndoja një këngë. Pandit. Kanti Aguri! Happy birthday to you! Happy birthday! Happy birthday to... Happy birthday to you. Më duket mua apo të gjë një. Ah, në sfond, po kam 20 vjet që pres të bosh kryeministër. Aman, mor Pandi, aman. Po je më i miri, mor, pse s'bot Pandi kryeministër? Po se duan, mor, nuk e duan Pandi, se është i drejt. Me flok të bardha, po, i zgjuar, po, i urt, po. Moshën ton ka, po. Shoku jon është. Na bëndë një zoti dhe neve, Pandi. Pandi, Pandi, me që... A i shoku në kratë kështë jetë një shishe verë, edhe ne një shishe verë, Pandi. Ne të sjellim shishen. Po, këto hashashra e këto t'i lëmë, se ka fmina të gjithë një. Se kanë do dhurat hashash? Jo, se i thot a i shoku petë. Ligjini pak, ligjini me qa i thot a i shoku që kanë kratë, ligjini. Unë para dy ditë shkisha ditë lindjen. Happy birthday to you, birthday to you. Nuk është një sukses i madhë, jo. Po i vetëmi... 59. Do donde. Do të donte, i vetëmi që nuk muroj ishte ky. Se është një rast për të kujtuar që ky është më i vjetër se unë. Por, pavarësisht se ne flasim për rilindjen, të rinë, në reformën... Nuk e uroj me SMS, për jam i vetëmi që kam quar dhurat. Se tjerë di qojnë urime me SMS, po dhurat... Po më lërë, më lërë të flasë. Dhe po vazhdoj, do të theme qa dhurat e kam quar. Ishi shë verë. Mos e... Qa doje? Ti a shashin nuk e do, kështu që... Mos e hapim atëm në a shashit se... Kush e di ku dalin të një... Dhe... Më mi bashkë do ndro temë se mos del në i gjëku. Se aji ku po dishte nga shpia pa një fes me hashash edhe i shishe verë. Sa fesi me hashash ki nuk ma pranon, jo, po i qoj një shishe verë, bugur. Se ti Pandi nuk e pranon hashashin. E, për, se e kalon cigaren, se ka pira si e në pak. Më falë, Edi, po qurri. Kujtë Edi ti, më, e. Edvin të bëftë nëna. Po qunë i mërë që po të shëftë ju, qa me ndonë mërë? Qa do thotë qunit? Që ju qoni dhurat një kamion me hashash më qëtë mërë. Më pyet i qunit. O babi dha, qa thotë kjo, qa është kjo fjalla? Hashashi? Qunë jo duhet pysi qa është Edi, jo qa është hashashi. Ate i shpjegova, Edi në fillim, pasaj hashashit. Me një datë, për te në ditë linjes, për te shokët shakator që ka në kra, që në la pa punë shakatorve të tjerë, Pandi tha fjallë me vënd, vajza, pa qka kësaj, dhe qojni pak se shla. Ajo që sot quhet politik, ka filluar të kërcas, pe kërcasin balestrat, po bëhet e vjetër, po bëhet qergjesh,
po bëhet e tupshme, po bëhet fyese, po bëhet jo përfaqësuese. Ajo që sot quhet politik ka filluar të kërcas, pe kërcasin balestrat. Po bëhet e vjetër. Po bëhet çergjesh. Tego sa mora ju, da që të vesë për gjitha të një bje. Po bëhet e tupshme. Po ka çergjeni. Po bëhet fyese, po bëhet jo përfaqësuese. Janë bërë, më pandi, janë bërë. Janë bërë, më vëlla. Si plakat janë bërë, pra ndaj duhet bosh ti, Astrid Patozi, Ben Blushi, bashk, ju cunat e mirë dhe... Bo, në një notë, shpëtoj këtë vend, njërë e mirë. Vetëm se pandi, se qëniri është dhe begja, po më se merëni mo në qeveri. Jo, më jo, Astrid Patozi, po dësë ky, janë ca cunat mirë, më bërëni më... Bërë më më boje. Se edhe më socialistat si që moti më... Se në gjithë të qeveri që po bënë trez, nuk fute i Sajmir më buri dhe otë. Sajmir? Po fute i Sajmir Kodra. Dhe qeveria bod... Sajmir Kodra, ne kemi të gjithë Sajmirët e botës. Kemi Tahiri, kemi Kodra. Sajmir Strati, Sajmir Qili, gjithë kemi. Një gënd ka dhe rahim. Strazi miri shkë, që të thëmë? Ore ku është? Hyri me kaqurela e bëri politika në. Na, shtudesh për djallë bukur. E, do të kemi me të pas pak, minjëruar. Do të ikim në Elbasoni bukur. Ah, të morë që të gjejtë. E, unë i kërkojmë djesë. Stop, unë i kërkojmë djesë Elbasani se u bënja 2-3 avë, fundjava që s'kam bajtur atje. Po, do vi shumë shpetë. Se një pëllumbi shkruar. Kanë shpëtuar se sa e që shkoj ti duhet bënin pastrim qytetit. Ok, bukur. E, këtejme dhe pas pak. Telefononi në 022-20-88-88. Lini mesazhin tuaj për problemin që keni. Mos haroni dhe numrin tuaj të celularit.